Përshëndetje miq dhe dashamirë të emisionit Sporti Shqiptar në Mërkim. Ju ndjekës dhe lexues të dritaris informative radiovala.com dhe ju shikues të nderuar të televizionit TV2 në Kosivar. Ju përshëndesim kësaj radhe nga qyteti I Lozanës, ku kam ardhur që në emisionin e 45 të flas e të bashkëbisedoj për klubin e futbollit, me më shumë traditë në këto anë, në pjesën franceze të Zvicrës. Do të flasim në emisionin 45 për klubin e futbollit Dardania, një ekip që ekziston mbi 30 vite këtu në këto anë. Nga Lozana dua të falenderoj e të përshëndes nga zemra ata të cilët e përkrahin I japin shtyqje këtij emisioni, Shqiprim Saliun, falenderojmë nga zemra, Lindim Jusufin gjithashtu, Besim Bublicën, falenderoj shumë edhe përkraksin me të ri në Hatër Xhepin I cili na ka lejuar dhe ka ofruar hapësirat e restoranit të Brunenhof në Kënis për të xhiruar emisionet e Sportit Shqiptar në Mërkim. Vazhdoni të na ndiqni me emisionin kushtuar klubit të futbollit Dardania në Lozanë. Kënaqësi t'ju kem në emisionin e parë kushtuar një klubi shqiptar në kantonin e Vaudit dhe një klub shqiptar këtu në pjesën franceze të Zvicrës. Përshëndetje, faleminderit në sparje, më mirë që keni ardhur na vizitoni për herë të parë siç e pati më herët. Vjen mirë për rëndësinë që jepni Dardanis, klubit shqiptar, po gjithashtu edhe futbollit në përgjithësi. Mirë se keni ardhur. Faleminderit, kënaqësi dhe mirë se ju gjejmë këtu. Ishte dëshira ime për të qenë këtu në një emision t'ja kushtoj Dardanis dhe ja sot mu mundsua ju shprehet gatishmërinë për të pranuar, për të folur, për të ofruar gjithë atë informacionin që keni për Dardaninë dhe unë ju falenderoj shumë për kohën që keni ndarë për Sportin Shqiptar në Mërkim, për mua dhe për këtë emision dhe mision të cilës ja kemi vetuar vetes. Faleminderit, edhe pse keni marrë shumë kohë sepse klubi Dardanis është krijuar për viteve 90-ta, domethënë që 30 vjet. Por, si shtojmë në shqiptarët, më mirë vonë se sa hiç. Atëre, na thamë se dikun 30 vite, ndoshta edhe më tepër. Na tregoni pak kur për herë të parë shqiptarët kanë krijuar dhe kanë themeluar një klub futbolli këtu në kantonin e Vaudit dhe konkretisht në Lozanë. Krijimi I klubit Dardania është bërë për viteve 90-ta. Kishte 2-3 vite më herët që ishte një emër tjetër, por në emrin e Dardanis e ka marrë viteve 90-ta. Ishte një periudhë, një kohë e vështirë, të them, por një kohë e domosdoshme. E vështirë sepse viteve 90-ta, siç e dimë atëherë, ishte kur situata në Kosovë bëri të ri që të emigronin nëpër Evropë. Kështu shumica e prej tyre do është të emigronin në vende të tjera të Evropës, ashtu edhe në Zvicër. Për shqiptarët e rinj, për të rinj shqiptarë në Zvicër ishte një situatë e vështirë, sepse ishte gjuha mas pari shkaktari I parë, po ishin edhe traditat zvicrane, mënyra atyre mos njohja vendit të vonit, po. Një mënyrë, themi një arsye domosdoshme, sepse ato vite pengesat e tyre që nuk ishin mundësi të kyçen në sistemin e Zvicrës, ishte vetëm sporti. Dhe sporti, domethënë futbolli, ishte ajo mënyrë që mund të jepte shqiptarëve të komunikonin me vendet tjera, të komunikonin me zvicran. E siç e dimë na në sportin shqiptar, futbollin e dojmë të gjithë përgjithësi, domethënë për ne ishte një shans I artë të integrohemi në sistemin zvicran. Dhe kush janë ata njerëz të cilët I dhanë jetë Dardanis? Sepse e mira është të dijen kush janë ata që kanë dhënë kontribute dhe sot Dardania jeton për mbi 30 vite. Unë të thëmë drejtën, ndoshta të gjithë me emra nuk I njoh, sepse atëherë isha 16 vjeçare. Edhe unë isha një simpatizues apo shikues I Dardanis, por përgjithësi kanë qenë shqiptarë. Tërësisht kanë qenë, thonë edhe tërësisht ishin shqiptarë ata që e krijuan. E krijuan sepse, si thash edhe më herët, ato e shifshin të rinj të shqiptarë, të cilët ishin pa punë, ishin të mbyllur nëpër shtëpi të refugjatëve, por edhe kur ishin të lirë, nuk ishin mundësi të kyçen në sistemin e Zvicrës. Edhe ato ta lindi të them një vullnet I cili të ndihmojnë të ri që mos mbetin në rrugëve, mos mbesin nëpër rrugë,
po të krijoni, të inkuadroni të në një farë mënyrë në sistemin e Zvicrës. Cilat kanë qenë ato sfidat e para me cilat është përballuar dhe është përballë ky klub Dardania? Se fillimisht klubi nuk ka ekzistuar si Dardania. Jeni organizuar nëpërmjet klubeve të huaja dhe pastaj ka dalë dhe është bërë Dardania. Do të thonë, ka qenë edhe kjo çështja e emrit, mos pranimi me një emër shqiptar, edhe kjo një sfidë në vete. Është e vërtetë që atë kohë ata njerëz kanë pas ambicione të mëdha, kanë dashur të pasur edhe guxim, sepse është krijuar diçka që nuk ka ekzistuar përpara, domethënë diçka fillestare, është dashur mas pari të bëhet klubi, të vendosen vendet, të gjetet stafi, lojtarë, domethënë kjo diçka është nisë prej zero dhe ata i meritojnë, këta njerëz që kanë krijuar këtë klub, këta i meritojnë të kenë të gjitha meritat për iniciativën të cilën e kanë marrë. Ky klub në ato vite ka funksionuar ndoshta edhe përveç atë aspektin sportiv, domethënë ti bashkohen shqiptarët, por ka pas edhe një qëllim tjetër. Ashtu kur folëm edhe në telefon, tha ideja ka qenë që ta promovon Kosovën, ato ti bashkojnë shqiptarët gjithë. Aja ka arritur qëllimin, si mendoni në këtë drejtim? Sepse edhe emri ka specifik, është Dardania. Po, është e vërtetë si ne tani flasim për sport, por ndoshta qëllimi i parë, i kishte dy qëllime. Qëllimi i parë ishte në mënyrë kulturore, sepse të rinjtë të cilët kishin ardhur në Zvicër nuk kishin mundësi të bashkohen në farë mënyrë mes vete, të cilët mund të bisedojnë, të cilët lindin edhe marrëdhënie të reja, miqësore mes tyre. Kjo i ka ndihmuar shumë shqiptarëve në përgjithësi në këtë rajone, sepse në atë kohë nuk ishte tjera klube shqiptare. Ishte vetëm klubi i futbollit ishte Dardania. Domethënë për ne shumë shqiptarët kur bisedonim për shqiptar, kur bisedonim me të huaj, si me zvicranë apo popull të tjerë këtu në Zvicër, nuk na ngjifnin atëherë. Kurse i thonim kemë diçka lidhje me klubin e Dardanis, ajo na ndihmon, është e vërtetë. Do të thonë si diçka identifikuese keni pas Dardanistët. Po. Dhe ja ka arritë atë qëllim Dardania? Unë besoj se e ka arritur, sepse duke parë, sepse tha se ke qenë moshën 16 vjeçare, shikuar tani mas sa vitesh. Atë kohë, po, e vërtet, këto vetë edhe vitet tregojnë, pas 30 viteve Dardania ekziston edhe e mirë. Ju keni mujt me vetë edhe sot, dhe pse kohën nuk e keshëm me veti, por gjatë atyne viteve ne kemi pas shikus shumë. Mesatarja ka qenë ndoshta 1000-1500 shikus që kanë ardhur ta shikojnë Dardanin, po kanë ardhur prej vendeve tjera, domethënë të Zvicrës, jo vetëm këtë kanton të Vaudit, po kanë ardhur njerëz nga Berni, nga Neuchâtel, nga Gjeneva, shumë vende tjera, po. Si ka rrugtuar Dardania? Tash dalim te ajo të rezultatet. Çfarë mund të veçoni brenda këtyne 30 viteve ekzistimi? Ka qenë një periudhë mes viteve 90 deri viteve 2000, ka qenë një periudhë shumë e mirë, më të them një periudhë e artë, sepse gjatë këtyre 10 viteve Dardania i kishte 4 ekipe aktive, kurse kishte edhe shumë ekipe të juniorave A, juniorave B, kishte edhe ekipe të femrave, domethënë kishte me të vërtetë ishte një ekipe e fortë, një klub i fortë i Dardanies. Mas këtyre viteve disa gjëra kanë ndryshuar, por edhe sot Dardania është një ekip i mirë, kemi 3 ekipe aktive, ekipin e parë i cili është në ligën e dytë regionale, ekipi i dytë në cilë është ligën e 4-të, dhe i kemi edhe 2 ekipe tjera të juniorëve që bashkëpunojnë me tjera klube. Ju gjithashtu keni marrë pjesë edhe në Kupën e Zvicrës, keni garu. Dardania gjithashtu ka qenë edhe renditur mirë edhe disa vite me radhë në interregional, në ligën interregional. Dhe në rezultatet që duhet besoj edhe veçohen. Po, është e vërtet, kohën e fundit i kemi disa ambicioze tjera për klub. Për viteve 2000 deri tani, kemi pas shumë herë suksese, po dhe kemi pas ndoshta edhe situata të vështira. Tashti me ndryshimin
e komitetit i kemi ndryshuar disa gjëra, domethënë kemi vendosur disa ambicioze, për këtyre ambiciozeve në kohë të shkurtër, 2-3 vite, do të punojmë me të rinj. Pa marrë parasysh nuk do t'i largojmë ata që e kanë kriju, apo që ata kanë vendin e vet. Edhe ata kanë vendin e vet. Do të punojmë domethënë me një komitet antar të rinj. Do të punojmë me trener të rinj, trenerët i kemi shqiptar edhe në ekipin e parë, po edhe në ekipin e dytë, njerëz talentuar. Do të punojmë edhe me lojtarët, në përgjithësi kemi lojtarë shqiptar, edhe pse kemi dëshirë të kemi lojtarë të si them vendeve ndryshme apo shteteve ndryshme. Tani kam ardhur në Dardani para 1 vjet. Në fillim kam ardhur se do shoki kam pas që luajshin në Dardani. Edhe moti kam pas kontakte me Dardanien, po kur s'm ka ra me ardhë me lujt për Dardanien, se luajsha për do ekipe nivel pak më lart. Para 1 vjet e gjys, 2-3 shok që luajshin në Dardani nuk luajnë më sa në Dardani. Po faktor që ti thjesh. Çaj faktore o kon principal që kam ardhur. O kon edhe faktore tjetër që është klub shqiptar i Lozanës me traditat tona që më kanë eduku prind me çato tradita, me çat edukim. Kom pas qef me ardhë me jap një imazh të mirë të klubit, se para disa vjetë nuk kanë pas imazhin qaq të mirë. Me disa shok kemi bo një ide, sidomos me Bedrien, me bo një vit pit sportit, me janis me qit një imazh të bukur, të pozitiv, të shqiptarve, të klubit Dardanies edhe futbollit. Muj më të tregu që e vërtet është një aspekt për shkak që është në klub shqiptar, po megjithatë muj më të tregu që edhe shoqënia na ka pru këtu. Kështu që nuk muj vetëm me thonë klubi shqiptar unë ka pru, po paka shumë shoqënia. Gjithashtu shqiptare, sepse dominojnë futbollistët shqiptar. Patjetër, po edhe në një farë mënyre në disa klube që kam qenë, janë konë dhe mentalitetet zvicro-franceze, kështu që edhe motive im ka qenë edhe me pase mentaliteti jonë, shqiptarve, këtu në Lozanë se qysh funksionon. Përveç prindëve të me ose familjar, rreth sportit nuk kom pas në eksperiencë me shqiptar, kështu që kjo më interesoj kjo dhe paka shumë me... Si është kjo eksperiencë tash? Muj me thonë dhe i tash, është eksperiencë interesant për shkak që janë 2 gjenerata, janë gjenerata jeme, kështu që jemi 3 lojtarët që luajmë në ekip, po është edhe gjenerata e moqme që në përcjellë. Kjo është interesant me pas se motivin që e kanë më në përcjellë çdo lojë, na jep neve dhe një motiv më tepër për me bën diçka pozitiv. Por sadopo Dardania është e hapur për të gjithë, nuk është vetëm për shqiptarët. Po, e vërtet, nuk është e kufizuar vetëm për shqiptarët. Ne më përpara kërkojmë njerëz që janë njerëz të talentuar, njerëz të edukuar, njerëz që e kuptojnë sistemin si funksionon këtu në Zvicër. Edhe tek e fundit e pranojnë Dardanin si një ekip shqiptar me simbolet që i ka me Dardania mund të them se ka një vend të rëndësishëm këtu në Lozanë, sepse të gjithë e respektojnë, gjitha klubet rajonale e respektojnë klubin, sepse ka ekzistencë 30 vite, po edhe gjatë tyre kohëra ka treguar identitetin e vet, karakterin e vet në futboll, po edhe shoqëria aty në... Si ka qenë përkrahja për para 30 vitesh edhe si është përkrahja tani nga shqiptarët që jetojnë në Lozanë në të rrethim për Dardanin? Si çdo gjë në jetë janë do momente kur ndoshta në krijimin e saj ka pas në bërkoja ndoshta më të fortë, por unë e kuptoj këtë se viteve 2000 mbasi ka baru lufta në Kosovë, shumica e popullatës shqiptare në Zvicër kanë pas ndoshta do interesa tjera.
edhe të ndihmojnë familjen në Kosovë atje, të përkrajnë njerëzit, kishte nevojë populli në Kosovë të kenë ndihmë. Në anën tjetër, ato gjeneratat viteve 90-ta, cilët kishin ardhur djem të rinj këtu në Kosovë, ata vetë tani ishin martuar, kishin krijuar familje, kishin ambicione e interesat të tyre, për familjet e tyre. Kështu që kanë qenë ndoshta një kohë atëherë që ka pasur pak ma shumë vështirësi për ne, por tashti ta gjërat janë duke ndryshuar për së miri. Shumica e këtyre lejtarëve që kanë luajtur sot janë fëmijët atyre që kanë krijuar Dardaninë viteve 90. Domethënë gjërat janë të rikthyer nga dalë. E si është interesimi i të rinjve shqiptar për të ardhur dhe për ta ndihmuar Dardaninë tek e fundit? Si thash më herët, ne jemi tash me një komitet i ri, domethënë jemi tu e marrë një rrugë të re me ta, të punuar me të rit. Shumica e të rinjve shqiptar deri me tani kanë luajtur ndoshta për klube tjera që janë në rajon. Por sadopak të rit gjithmonë të rit shqiptar vazhdojnë të kenë ndjenja për identitetin e tyre, për klubin e tyre dhe të përcjellin atë historinë që të kanë krijuar. Po. Edhe të përcjellin atë vullnetin apo atë historinë të cilët e kanë krijuar prindërit e tyre. Domethënë jemi në rrugë të mirë. Fase jeni në këtë pozitë për një vit e gjysmë. Cilat janë ato sfidat që përballeni ju si kryesi e re ta quajmë? Ne mund të themi punojmë si themi disa objektive tani në klubin tonë. Këto objektive kemi vendosur brenda 2 apo 3 viteve. Më së pari është të gjejmë një farë stabiliteti në ekip. Sepse kemi tash lojtarë të rinj, duhet të punojmë edhe për formacionin e tyre. Domethënë do të shkojmë shkallë për shkallë, nuk dojmë të mendojmë apo të arritim diçka më lart njëherë për njëherë derisa nuk e kemi një stabilitet, nuk e kemi gjetur. Ajo që unë dua të them dhe përvoja ime sot nga kjo ndeshje pash se në klub nuk ka një eufori, po ka një dëshirë që të punohet afat gjatë. Këtë arrita për pak orë sa jam këtu, arrita ta kuptoj qoftë për futbollistëve, qoftë për njerëzve të cilët janë të angazhuar te Dardania, domethënë ideja është që të punohet dhe nga dalë të shkohet shkallë, për shembull edhe për ngritjet në liga të tjera, qoftë edhe për krijimin e ekipeve të reja të juniorëve që klubi në të ardhmen të varet nga lojtarët e vetë, jo të shikoj drejt klubeve tjera. Po, e vërtet këtë vizion e jap komiteti, domethënë ata cilët e mbajnë sot klubin. Edhe komiteti ka rënë dakord si ne nuk do të avancojmë nga dalë sepse do ta gjejmë këtë stabilitet, domethënë më së pari të formojmë një ekip të ri, të kemi një formacion të rregullt, të stabilizojmë ekipin sepse sa keni parë më herët mesatarja e këtyre lojtarëve është 18 vjeçare, 18-19 vjeçare. Domethënë kemi shumë punë edhe vullnetarisht e japëm vetit këtë afat që të punojmë në këtë mënyrë, kështu që jemi sigurt nesër kur të arrijmë në liga më të larta, jemi sigurt të rrimë edhe aty. Qëtë vetë nuk e kemi ambicionin me hyp një ligë më të lartë. Ambicioni i parë është me ndajtë në këtë ligë, me bo një bazë të mirë me lojtarë shqiptar, me pas një osatur shqiptare, edhe me përvu disi 2-3 vjetë, me janë nisë me hyp ligat, po njëherë për njëherë me stabilizu klubin në këtë ligë, edhe me përvu me bo qitë osatur shqiptare, për me mujtë me 2-3 vjetë me hyp ligat shkallë me shkallë. Shkallë për shkallë. Po tash, aja provoja jemi modeste, është me pru diçka, me një strukturë që ja ka fillon mund ndërtu akoma. Për shkak që Dardania ka pas prezidentin ndryshme, ka pas mendimet ndryshme, edhe një moshë ndryshe, edhe pozitive, po edhe ka qenë ndërkohë negative.
e sot është në motive, me bo, apet me rikëthy imazhin tonë pozitive, edhe ja fillon prej fushës, se njerëz vinë në fushë, më na pas se qysh lëvizëm, qysh lujmë edhe në fund apo fitore se humbje, qysh reagojmë. Kështu që secili prej ne është e rëndësishme me tregu një faktor, po me tregu veten pozitivisht në fushë, për me mujtë edhe klubi me avancu në atë idenë e vetë. A është vështirë në realizimin e këtyne synimeve, këtyve qëllimeve, këtyne prioriteteve që e keni? Sa keni përkrajnë edhe të njerëzve jashtë komitetit, qoftë edhe donatorëve, sponsorëve, njerëzve të cilët e përkrajnë në çfarëdo forme deri tani? Është e vërtetë që për mos të kishim publikun apo sponsorët apo donatorët, kishte qenë shumë vështirë që klubi të vazhdoj të jetoj. Ne kemi fat, sepse i kemi donatorë të ndryshëm, cilët qysh kur u krijoi klubi kanë marrë pjesë atëherë, edhe sot vazhdojnë të kontribuojnë në klub. Ne kemi fituar besimin e tyre, dhe për ata nuk na lanë vetëm në këtë rrugë. Është një rrugë e cila u pëlqen edhe atyre, sepse dhe ne kur marrim disa vendime, i marrim me ta. Në anën tjetër e kemi një publik, ka filluar tani, jo atë publikun cilën e kishim viteve 90-ta, 1000 apo 1500 shikues, por kemi filluar tash me 300-400 shikues që vinë rregullisht na shikojnë. Për ndryshe kemi edhe sponsorë të ndryshëm, mos harrojmë se për viteve 90-ta kemi shumë shqiptarë që në mënyrë kanë kriju firmat e tyre, kanë arrit shumë në profesionet e tyre në Zvicër, edhe ata vazhdojnë të kontribuojnë. Kanë besim të ne, sepse, si thash edhe më herët, ne punojmë me Trin, dojmë të punojmë, dojmë të krijojmë këtë dinamik të re me shqiptarët tonë dhe besoj që është rrugë e sigurt. Ja afrohemi kësaj bisede interesante për mua, një përvojë shumë e jashtëzakonshme dhe njohuri të reja të marra për Dardanin. Cili është mesazhi për të gjithë shqiptarët që jetojnë në këtë anë e që ndoshta e kanë fati ta kenë vetëm një klub këtu në këtë anë dhe të mos jenë të derdhën të shpërndan në shumë klube e të mos dinë se ku ta japin kontributin e tyre. Cili është mesazhi juaj qoftë për prindër, qoftë për shqiptarë, kështu për ndërmarrje, për futbollistë, një mesazh i përgjithshëm? Dërgjoni, ne kemi miqësi të madhe dhe mbajmë miqësi edhe sot me klube tjera shqiptare, sidomos me klubin e Kosova tashti në Gjenevë, por edhe me klubin Iliria në Pajern. Do më thonë për popullin shqiptar cilët dojnë që fëmijët e tyre të vazhdojnë të përcjellin një farë mënyrë traditat e tyre apo kulturën e shqiptarëve, mund të paraqiten në këto klube dhe të marrin pjesë të luajnë këto klube. Sa i përket klubit Dardanis, unë e kam një mesazh për këtë popullin shqiptar që të mos të ezitojnë për të vinë të shikojnë këta djemë të ri, djemë të edukuar, djemë që kanë pasion, dhe djemë që mundohen me fanelat e tyre kuqezit të vazhdojnë traditat tona që i kemi pasë të tërherë. Sa në i parë është motivu me lujtë futbol, me ditë që kanë ardhur në një klub me tradite, që i respektojmë njerëz, që i respektojmë futbolin, që i respektojmë traditat e tona dhe sa në tjera motivimi i futbolit, motivimi me ardhë dhe me arrit me klubin, jo me ardhë për 6 muaj me thonë hajtë se shkoj dikun tjetër, me ardhë me najtë 2-3 vjetë për me mujtë me hyp klubin në ligat më të nelta për vjetë që vinë. Ambasador të jemi të partë, dhe me thonë që ne duhet me bë punën pozitive, të mirë me tregu rezultat që funksionon,
por edhe rinia, gjeneratat më të reja, nëse kanë një mundësi me luajtë me një klub njëjtës ligë, që janë zviceran ose italian ose ndryshe, ta kenë idenë me shku tek Dardania se është ka funksionuar dhe dëshira është me luajtë për Dardani. Kështu që ne kemi këtë punë sot. Faleminderit shumë për kohën, për gatishmërinë, për vullnetin, për punën që bëni këtu te Dardania për të përjetuar, për ta mbajtur gjallë këtë emër të shenjtë e të dashur për shqiptarët anë mban. Faleminderit edhe për ju dhe shpresoj që do të kemi rastin të takohemi përsëri. Tash vetëm e dini rrugën në këtë kanton të Vahudit ku është dhe mirë se vini, jeni të mirë se ardhur. Dera është e hapur gjithmonë për ju. Faleminderit. Faleminderit shumë. Edhe dera e emisionit Sporti Shqiptar në Mërkim për ju dhe për të gjithë ato sportistë, për të gjithë ata klube shqiptare të cilët dëshirojnë të bashkëpunojmë edhe dëshirojmë ta nxjerrim më të mirën në sipërfaqe dhe në pa është e hapur. Unë sot ndjej kënaqësinë që mu dha mundësia, ndoshta pak me vonesë, mbas 45 emisionesh të vi në këtë pjesën, në këtë anën franceze të Zvicrës, po ja, ndoshta s'është vonë. Ndjehem i nderuar dhe ndjehem të përgëzuar që ja u hapen dyert edhe për këtë anë në sportin shqiptar në Mërgim. Faleminderit shumë, suksese. Faleminderit për juve. Miqtë e sportit shqiptar në Mërgim, ju përcjellës dhe lexues të dritares informative radiovala.com dhe ju teleshikues të televizionit TV2 në Kostivar, nga Lozana dua të falenderoj përzemërsisht ata të cilët e përkrahin, e ndihmojnë, japin shtytje këtij emisionit të vetëm shqiptar sportiv në diasporë, Shqiprim Saliun, Lindim Jusufin, Besim Bublicën, Nehat Rexhepin, por edhe të gjithë ata tjerë të cilët në një farë formë apo në një farë formë tjetër na ndihmojnë na përkrahin. Deri në emisionin e ardhshëm ju lejmë të qëndroni e të shikoni të gjithë ata emisionet të cilat janë realizuar deri me tani, deri me tani janë realizuar 45 emisione. Mirë takofshim dhe mirëmbëjtje.